Doshtë në shikusë, mi mërë madhë mirë se erdhët në original show. Si gjithmonë, dhjetë, e këni mësu më, stacionin, adresën, dhjetë. Sonte, dhëna me fulë për Spartë. Futbolli, atletika, me qitë të lojës në isen, që si sportësh. Që i dojmë. Sonte, një kom të ftum një refer futboli, vej, parë me në. Aj, zër. Është, e ka kry edukatën fizike. Refer punën, refer futboli. Atlet, arsimtar, simulans arsimtar, sekretar shteti, profesor, qatë dëni, që si, me fëmi, me, ju kalë zënë fëmive që shmi rujtë shpinën për qënë të autorën në këto, i flasë më sani. Në kohë të lirë që të plosh, ku ka dikush në sen në shty, në i që po dhjën me fshi, maska u që dhe në sen, dëmën, qëtu i krytë. A, atë këmë prezentu, të këmë sos. Ja, do të shikos. Si në Kosovë. Sonë të kam të tumë, shpetim shalën. Dojnë amin gu të zala, dojnë mirë se erdhe në original show, falim dhe shumë që i ke gjithë kohë. Edhe mësë me pas kohë, e kështë e bledi konë se e di që s'kish pas të lashe. Mi mroma, mirë se gjitha, falim dhe për ftesën. Shpesej që e kena me këllu që është mas mirë. Po më se kallu shumë, hina vetë përvim për vjeshtë. Sa, po në mo, ne në mësu të edin. Ej! Ashtë është? Kur s'ki fatojnë, ka fate? Vodë, he? Shumë e mirë. E, adis qysh. Ifa! E thash që je trajner, këse refer futbolle, kuko. Qërë ti e djallëri. Edhe tash maljet është në kitë kohën tane me qenë refer futbolli. Po. Po, besë i ke po nëse... I ke po, i ke po. Mas luftë pak. Po. Nëse si ke po të kanë kalëzu. Qysh ka qenë aja kohë me qenë refer futbolli, po dash nështë ta me hypë në atë kronin kështu, na ligu kështë në rrinë stupësi, se për një një gjithë dhe pak si ke. Ashtë të punë, ashtë të konë. Qysh është me qenë tash? Po të më thonë, nuk përshme po kërësim se s'ke referu në atë kohë, po kërë e din që a ka ndodhë, edhe me tash, mund është pak një kërëfa kërësim. Po, kërësim është shumë i madhë. Dohet me cek që është edhe në atë aspekt në vedisimi i shikuesve, për thonë, mështë të thonë, qëtarëve, për shkak se për marë që të vedisimin si në formë jo të mirë, për keqë që kuptojnë të anaj, është shumë i mirë, pasi që e kuptojnë edhe rodin e referit, e kuptojnë qërë detyre, shka, së nga shpesh e thojmë që më varet këtë një faullin, një pozicion një është loja, po qëfar do vendimi se mërë është karën si shumë kande se që sheshe. Nërrisht e shajnë që është shikuës, nërrisht e nështë e shetë i për pozitës tane. Po, kohë, kalumën, më para lufte, po edhe në kohë, bukur gjatë mas lufte, u kanë shumë probleme e referu, ka pas raje të referve, një ndër raste që zakonisht na e në kemi diskutu në mjës veti, ka qenë një kolegë që në tregoj ke nuk është referaj që më ka tregu. Një shëki ty në, ka shku zërë me referu. Edhe sërë ka shku në gjdo jove kanë dhe. Gjdo jove? Gjdo jove. Po dikur të mësë dhe trupe, tani ta dyrë? Ta s'ka të zërë, qa jo dhejnë. Ka shok një erë, dy erë, tri erë, mble edhe në thujna, a e paguina, nuk kanë qenë shumë me ditjet e si qënë tash, normal kanë qenë më të vogla, edhe i thot, po mble edhe pja paguina më shuj, se për rejnë gjë javë. Edhe mble edhe në krejtë të rrasin, ja i epin pare, të paguin, edhe aj nuk shkon një javë, nuk shkon një javë, në gjithë qavë së tretë, vjen të këta. I thot, qëre dje ma, për qëtë dy javë, pje marë paret. Pjesën tjetër pjau këthej, se që dy o dhët, unë nësë këmujt me flejtë. Të mbëjmë trupi, se e mësu gjë jo më rej. Edhe, mësu trupi, nuk është diçka, ta naj nuk duke të interesant. Të jarë lip trupi, interesant dhe që kjo.
Po tash si refer, pse s'po del të shikust, edhe me po lujem prej atje me referu, edhe ta një thur shikust dhe qëre, tash jam pe kondit ju, edhe pe këtu i t'po del që penalti, ju është faull është, edhe nuk... Apo mi thon shikust, apo e një fush, një kompaj. Shumë shpesh, ndodhë se në atë forme në shakot mas loje, në mas, gjatë lojes nuk kena drejt një diskutu me shikuset. Do të ma veç pushë në këshim, qka dhe që na shpesh thojna, apo ju ofendojna, apo ju thojna fjallë, na shpesh ju thojna, nuk i nina. Nuk i dëgjojmë. Do të më bo që si dëgjën. Do të më bo, po. Se nuk i koti më mirë në ta, se ka familja, ka që sporti, do të nuk është që ofendojnë vetëm këtu, po ki edhe në liga, ma të që ndodhë, për shkak se... Po, ata e njerëz më le? Ata e njerëz, automatikisht, e shprejnë atë mafin, e mlefin që e kanë gjatë. Të njavës, shkojnë me e këqyrë një lojë futbole, bërtasin, e largojnë stresin, dhe të shumica shkojnë për atë, dhe të me largu atë me në të njën që e kanë pas, shkojnë edhe bërtasin. Po, edhe shfryhen... Shfryhen në... Për këtë probleme që e kanë, i kalojnë të... Po dhe në referë stupë, sa? Ja, stupë, jo. Ka kalu kësë. Ale, ma herë, apo, qëre, kur po bëjmë do krasime, realisht nga që ka shuhën e për diga në botë që ndodhin, të nga së ndodhin. Jo, është... Tash nuk mundë nga me thonë, nga din ata kështu, jo, edhe ata e në shpesh ma zisë na. Po, din, bilin na shpesh thëmë që adin ka momente, ose ka individ, ose ka grupe shumë të vogla, që me ose pas qëllim, mëre në gjojës, dojnë me bëna e fa incidenti, se për njëshe pjesa ma e mollë me nëjë që jena shumë vëdisume dhe dim që ka sporti. Jo shumë, po jena, moj me thonë, shumë alartë që shtë i tjera. Po, ta shtë me shiku... Për rajon s'po flosëm. Po, ta shtë me shiku, ti shkon me referu në lojë ose dikon, ki shiku së në matë. Në pe flasë për pjesë Superligë, ka ardhë Kosova ka lujt me Greqinë, ka lujt me shtetën ashtë që s'ka njohët Kosovën që kanë që ka posë armisi politike, në farë forme, nuk e ke po asë një veprim qytetarve në rrugë që kanë thonë e sulmoj, ose të shikuesve në sa djom që ka sulmu me një mjetë fort, ose që ka hinë fush, ose që ka ndërpri lojen. Kjo është diçka që është shumë e mirë edhe për njëre si popullë që e tregu, e ke, ju tregojnë e kitë botës që e dina që a sporti edhe respektojnë a kundështarën. Sportin e ndojna për pjesës politike. Kjo është sa një maj mirë që na se shtetë jenë aty e paracitë në arjen ndërkomtare që sportit është pasqyra e një shtetë, një farforme, për me sportit, pa arina me dëpërtu edhe në shtetë që s'na ka njohë. E përmen e pak, po hajtë spjegu ma pak ma thellë për shemull që të reagimet e publiku në dhejë referve. Për shemull, o në kom qenë edhe në stadion, i kom një vetë, që aty ofer me e, shoje, bërtit e fëllë, gjona pa lidhja din që do mos janë hisë sportive, asë nuk i takojnë asoj pjese, po qysh andikojnë të referi në këtë rastet ti, për shambull, a i njën, a i me kështu ofer zemër, se mi një njën, se vesh, deshte ato vjen zoni, po. Po, ajo është. Qysh, që ka bënë? Si me pravoj, dhe të nëse fillon të shpesh lunë një lojë dhe fillon me punë, ka lojë ndalon, ka lojë ku është një derbi, ki shikus ma shumë, ki presion ma shumë. Do të ki presion që ti du të me shku gjitha moment, a është, a nuk është, cidë më dhe pozicion jashtë loje. Te liga e 2, liga e 3, super liga e juniorve, që muaj me cek që është shumë, një ligë shumë e forë që tash, juniorët në orë shënë në veqare, që në të bërë shumë lojë në atë mira. Ti mund, mëso është me qatë zona, nuk do, nuk bjenë të në presion. Në është ta në fillim të punë, ma si gjdo punë, dhe i sa stabilizosh, për që ata shkon një periull e gati, dhe i sa delë që në qatë nivel. Vështë dhe me thonë, publiku, ndikon, të referi. Jo në kuptimin, së përdi që me spigu. Dhe me thonë, ja qelë sytë pak e referit, apo? Referi gjeri ka sytë qelë, kaloja. E qortë, po për një farë sigurie matë mollë e ose për, që me thonë, jo siguri i referit, po don referit më siguru se i vjen një farë presioni, apo? Presion në Gjapun ka. Sidomos në futbol ku e ki 120 sekundës ke me marrë vendimin, në mundësi e ki në rasin me po, shkak se tash ka dalë e vare, po është e një garat matë nalda, edhe të mbrenda që atë vetë i dhëtë me marrë vendimin.
A ke, a nuk e, a ke për kartën, a nuk e. Janë ato kriteret që janë, që i pën. Po, vazhdimisht, kur fillon të më mësu me që ato lojna, po e thëmë lojna që janë ma derbe. Që ka shikos ma shumë, ka entuziasm ma shumë, loja është me e shpejt. Të mësohesh me që atë ritmë. Nuk të në pasaj nuk doket që ki probleme, ose nuk doket nëse thë dikosh ke, ose nuk e, nuk është që ti bjenë ndikim. Që te merë vendimin edhe, në futbol është interesant shumë se zë levize të referit, si kryesor, si ansor, shiku se levize më dogi levrejnë. Nëse ti je në dy menje për një vendim, ose sa janë dollë, normalja e kuplohet, të të në gjdo levize thonë në ata e vrejnë. Parat, nëse shojnë që te merë një vendim, 100%. Nuk mund, në merët vendimin më nuk lejet. Se na i nanë, njerëz në mujna me gabu, e ketë në regullë, po e kom fjallin që kur të merët vendimin, ta është është varje, për që e shikon prapë. Po kur të merët vendimin për përpozicion ashtu e së por një faull, në këto liga, shumë atë forësa, atë e dhëtë me mbajtë qatë vendim. A dhe nëse keme pas presion. A ke pas një rast kër e ke referu në të zonë një pozicion një ashtu e, një penalti, një ndërymje, po? Dhe më të padijush me diçka qështu. Po që faktikisht ke qenë dilema, e ke vendos, po masa ne e ke silën e përkryjë dhe ke thonë marim nashta dhe sukon. Adin me këfar pishmoni kështu, pas po, qëllim, kuptua, po, pa kuptu, kështu, po, po dikur po, cilët e përkuka ja. Ka pas rase. Të do kërë këpata njës me referu. Sepse është normal, ja, po, kuptuat, ajo, me provojna i kuptuat në të sani. Po. Ka pas një ras, një erë, një loj, kure pa ta në lu një gol. Po zinja është loja. E do konë minuta e fundit, 50 minuta e fundit ka qenë lojës, konë loj derbe, me që atë gol që e kip hube, radisht me që atë gol, e më konë shumë dilema, e do konë aso konë. Po e kom marrë vendimin që, shambull, o konë po zinja është loja, golën nuk e kom gje, edhe radisht taj, pasaj që e kip ka hub, dhe nëse e kip e qatë gol e barazëjke, kanë kritiku i kom thonë, nëse kom gabu, përgjësine ma jone. Ke qitë dhe referë kryesor? Ansor. Ansor, ke qitë, no? Ansor, uff. Përgjësine ma jone, one e kom po në qitë kënd, muna me gabu, na jem njerëz, nëse kom gabu, përmesona për herën tjetër, po vendime që kjo? Më ka interesu shumë shpetin diqka. Ti si referë. Në rrasin që po fletë. Çka ndodh, kush e vlerëson çato? Çka ndodh? A ka një vlerësim, a ka një komision, çka më thon aty në çështë gjenit përcaktuar ta zonë që e vlerëson, nëse tash del një komision thotë që shpëtimi e ka gabu në këtë rast, ka vlerësu gabimisht, çka ndodh me ty valla? Se nuk e në këtë pjesë, për ne nuk e di çu shkon, nuk e kam fort. Se shumë edhe neve na thonë, aja çon pengon shumë thonë, por abnej kina ardhesh me përqato me ditje ose nuk ju interesesh me marrë me ditje. Në shambë, one po edhe kolegë tjerë, në asinoj na mundësit kanë djëllë nëse në shambë me dalë me referu në Evropë. Synimi është aty. Se ju që gjotë kishën se bëjë. Pastaj, une synoj ata, nuk du me hu vetëm për një rast. Shambë, se marrë në atë... Ato që e shojnë dalë. Po, marrë për asy ishku sështë. Bede rastin e haze edhe një kusherin i tem, djali, një kusherin i tem, ja ku mja për të në të kush. Po, tash, aja, ma vonë këmë dosh në të vetë për që i thosë se më ma kaloti kështë si informatë. Mije, vazhdo, vazhdo. Po, vimër të informata. Hajt, hajt, se e kam të farë koridur është, për ti kalë zë mu, qysh hajt me sa po e me në burë. Kusherin të vjeva ka të në. Ne, po, a u leqitem ato? Jo, ta në e komon kërë këmë qëtë e shpia. Kuku. Duhet ato kriteret, nëse synen me mri, me jetës për para, duhet me mojt për gjithë njëjtë. Êshtë që një maj mirë, në moment në që i drejtë, duhet e ki shumë maj sigur t'je në vetë vetën, njerë që t'i ki ma shumë kuptojnë, se e shetë që kur për referëm për dyjant njëjt, është në regullë. Rasin që pyjtjen që me bëndit e maheret për kusht në vlerëseneve, është federata, është komisionin federat, janë delegatat, videokamerat, është kanë dalë videokamerat, për ata është e shetë e merë vendimin
çdo rast ose çdo diçka nëse është i jo i sigurt. I diskutueshëm, atëherë janë kamerat, shkojnë kamerat vetë, arrin ka kamerat federate, ka komisioni, shkojnë te komisioni, komisioni e vlerëson. Nëse shohin se ti ke gabu shumë diçka, nëse shohin se ke bu pa vedije, është një dënim më i lehtë, nëse shohin se ke bu diçka që është një vendim skandaloz. Trok dënime, shambo, qojnë, dënojnë 2 javë, 1 muaj, 2 muaj, 6 muaj, 1 vetë, mas delegimin në lojra. Do të dhe ne e kena vlerësimin, nëse referojnë a mirë, na vlerësojnë, na jepin mundësi me jesë për para, diskutojnë a rastet, shoku se këto jenë ato që neve na përmirësojnë edhe na qojnë për para, që me qenë sa ma sakte dhe në vendime dhe sa ma shpejt. A ti që kam ka interesu fort, për shumë se në këtë rast që po thu të ke funit, dhe referi, dënohet punë e ma, po klubeve që kam ju bo? A ka në rast kërë këthuj loja, këthejt loja për shkak gabimit referi? Mu këthuj një loj. U vërtetu për i këti komisionit federatës e i kësuj psilonit. Në të lasë për i njëzë kompetent. Që ta zonë humbja e i kësuj psilon ekipit ka ndohet për gabimin e referi. O shtë për një marë gjuna, adin, që shkojnë që do së këgja, Nuk kom dëgju, të jere tashme nuk kom dëgju që shkaku i referit, shkaku i kushte, jo siguria lejtarve, rasën po, Kosova, që ato janë, po janë rejua që po. Eshtë më cilja, po jo, kjo rast i gollave, i gabimeve, jo. Jo. Kjo rast, ka rastin vitin e kalum, ka pas, ose Paris që kur pat lujt me Realin, që pat lujt gjithë finali, që pat lujt Reali, ka fëtë shumë loj tjera në Champions League që janë diskutu nështa, me javë ose me muaj vendimet e gjyqtarit. Po loja nuk u kthy. Se momentin është në rregull në futboll, që për atë arsye kur tash ka dalë vari, kur bjen një gol, është në dyshim, është pozicion shkruaj se jo, gjyqtari nuk e fillon lojen. Nuk e fillon ekipi kundërshtar lojen pej mesit. Ka pasu gol, ja ka jepi ekipi kundërshtar gol, tash duhet me fillu për mesit duhet, për pa e verifiku gjyqtarë, se në momente kër e fillon shumë pipit me rifillu loja, na i thojmë, atër që ka ndollë, kryet ma. S'munësh me këthim rapa. E qartë. Nuk munësh me nëse merët vendim që gollë, fillon, kryet. E në rrasë e kër është rrasë i diskutushëm edhe kallon topë, ose shambu për marë. Ekipi kundërshtarë ka sulmu ekipin tjetër edhe në 16, ka ndollë në ndërhyrje nështëta për penalti. Po gjyqtari, kondi gjyqtarit, nuk ka mujtë me vlerësu. Në qatë eksion, direktorin bëjtë se marin topin, e pasojnë me shfus pra sëllëm, edhe bjen gol. Edhe direktorin të ankon nuk kon penal me herët. Nëse vlerësë gjyqtarit që kon penal me herët, gol i knenaj anullohet, penal dhe ekzekutohet këtë pjesë në një. Nëse jep gol edhe fillon topi për mesit, fillon loja, atër ka përfundë. Pshelet dhe e pjesë. Pshelet dhe e pjesë. Përgjithsia qysh është e referve? Ansorve të edhe këti në mes? A qysh nda? Ndahet përgjithsit? A qysh ka? A e kanë të njëta? Ndahet përgjithsit një mos dvogël në atë aspekt. Në vedimet kryesore, të tëtë për kartona, për penalti, i merë kryesore. Në vedimin kryesor, na jena ndimsa, për që e thuj në asistent, po edhe na mundu me asistu me kartona, mi thonë që e ka karton, ose e ka bo që ndërhyri, ose kur është ndërhyri ofër neve. Po, se ku po që i qojnë flamurat e... Zavëndesh ne e kena një pjesë që mu mundu me aletsu terenin kolegut referit kjusor, që ati me pas ma lepo. Ato që e shumë na, nërma që i tregojnë, a jepëm vlerësimin tonë se kemi, po diskutojnë, a në bosë drego, kusëm... Vendimi është i ti prapë. Po. A e vendos? Po. Ose ka rastin nëse ti je përshamull, a i nuk e ka po që, të rastin ti je shumë i sigur që e ke poj kon tjetër, nuk o kon penal, ose nuk o kon fall në zonë, ose di qka i thue, që kjo vendim është, nësë është di qka për cilë e marën. Do me thonë, a i prap vendos, a me të besu të jo mësë me të besu. Po, nërma, këptu. Do me është, po. Verdikti fundit është i tinej. E qartë. Qka, më ka dok interesant lojtë futbolit, sigur në sportet tjera. Pse bre, shpetim me nga tonë mas një tupi.
Sa tu pa fartona vllaçka. Shumë interesant është. Se ti je shumë, mua më ka dok pa lidhje. Ata që tu pa janë jashtë fushës. Ne vetëm një që jam hajke. Shumë në futboll, hajke. Se ketë për ngojnë masë topi, e ma mirë është me blej top e gjithë cilë me lume ka i top dhe. Dhe një këta ketë për ngojnë masë topi. Po shumë logik, vlove, edhe mirë pas ka thonë për. E po loja është... Qao loja? Loja është në atë formë. Që që regullat janë ashtu, për që ata është edhe sporti ma i popularizum. Shvetim, 2013-ën e ke kapë krytë në dorë, Çantën në dorë, kryet edhe për Gjermani. Si krejnë që atërë, a zëllë. Në kohën e fatkecësisë kosovare. Realisht po. Për mu, unë e që zohë kështu të ashtu, vërse në kondin tonë, kondin tonë të referit. A e vërse e vishë. Nëjse, pse ike? Pse ika? Pse ika? Po se... Pse dule? Si krejtë... Qytetarë në atë ko, ku realisht ka ndryshu ta shumë. Tësë Majeri, Ajami. Majeri, Ajami. Shkojmë të prevojmë anë asë i kejnë Gjermani. Si që është po me vendojnë, mas një anartë me shku kejnë me fëllu. Dhe ishe me shku me referu të atja, se këtu së të referu i kejnë që atje. Ja, të rinjë, akëm njësë më ufë. Atër e kom një më kom të ushtu atletik. Këna në fuj për atletik, po. Ajo që ka këmë të mtu edhe me gjithë në i farforme, realisht shko për atletikës. E pashën që i atlet. Po. Hajde pra që tu po fillojnë edhe për atletik më fuj. Okej. Edhe pasaj pa ta shku, Azela, e pa ta po si mundësi, me nëjshë asë mundësi që e nështë ta mjapët mundësi jam ma shumë për me mbrin karje në atletik, po një kësishtë tukon në pjesa financiare që u duke minimu familjes. Më bështetë. Që ka ndodhe atje, se di që tani me atletik ke vazhdu pa kushtrimet atje, po. I ka nëzot do vena, i ke fitu do gara, do hajde spjegon në pak se... Pa ka ushtru këtu, pasaj kur kom shku atje, kom najt në Minhen, Gjermani një moj dit, pasaj kemi shku edhe në Augsburg, pa të në vendos, se pa ta vendos aty, pa ta hëllum tu në internet, edhe pa ta gjeti klub, Liga Augsburg, që i ke në Augsburg Gjermanisë. Dhe pa ta fillu ushtrimet aty, ku më shtuin 4 muaj gjithë 5 me ta, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Gjatë ushtrime shpesht kemi diskutu me trajnerin dhe kushte më pëtke, këtu si jënë. Dhe shumë sen e përvoj që ka qenë edhe e kom kuptu një sen që edhe na këtu, nëse vetëm pak i kena mundësit ma shumë kushtet, terenet sidomos sportive, nuk është që nuk mujna me arrit një sukses që është me arrit në shtetet tjera. Kërë i të regojsh e ati për kushtet cilat ke ushtru në Kosovë? Realisht... Aja njës, ju me kesh, aja njës e me kojt, është për me kojt? Aj, po, mua me ke dhe vështirë me i kalzu. Realisht tash ka njerë njëri edhe pe i mërzis që jesh. Ska që po, del, del, bisiklete, po, bisiklete. Po, i vek, i ka orë shumë qudi në pëse në ato kushte. Realisht në ajo konë një ko që nuk i kemi veca pa të ndryshu dhe pa të fillu me i në pranu në Komitet Olimpik, veca e fillej sporti me marrë një loj kaje pak matë mirë. Edhe ajo qudi ke që ishë stërëvitje gjëherë, ushtrimet i kemi mojtë në, për e thëmë të amën, në poplore në asfalt. Sa atër nuk qatë kohë vese fillu në gjë rrugis më ushtru asfalt. Edhe ku me ushtru më aske shumë, u doke dhe në asfalt. Edhe që ato terene të vogë, dhe sa ish me edhe, që mundu me i përdojnë asë sportisa, për shkak amortizimit që ka leju, pak ma i butë se sa asfalti. Edhe ato i shtru në asfalt. Tu i thoa ka më nësua lema që pjesë e ka me vera po, mos të mashtë rrasë. Po ka një pjesë e vogë që e shvizojsh atë për pjesë shkurta, 50 metrë shka me vera po, po ka në ofër lume dhe lapë. Edhe po ka në fond kejtë, po ka në veç një shpi. Edhe nuk i shkua së qarkëmu, po ka në rrugë që, të rrë qatë pjesë u metë me ushtru. Kur mas një 2-3 ave, një mujë ditë, i thashtë trajnerë që e që ke pjesë u ka metë. Po në nuk e desha i kishpua së informacionit që qatë pjesë dojnë me shtru. Tha, shvizohë, tha, edhe që do ditë, tha, se ka në shtru. Po? Nuk shkej një mujë dë,
Dhe që atë pjesë shambull e... E që gjithë i parë se më ushtru, shke që vërë për që e kolla shpisë të huja? Fuks. Po të tja, dhe i shpi që tje? Po i shpi u konë në fund atje. Të dhe jo atë që e të ranuat, heq më bashkë dhe, heq më pitë. Jo se taj në pjesë në fratë atë më njofshin që dalë vrapoj edhe nuk ish problem. He, që që më kujtu? Edhe ka qenë shumë, edhe më më sarëj, ka qenë shumë problem në atë kohë, se kur të ushtrejshë, unë posë në diqa vrapojshë. Dhe të në të shatë, edhe gjithë, më qërshë në atë menjen. Je të dalë të që e pyte që dalë shtë të bëhajde? Pse je të dalë të... Pse më dalë, pse më nganë? Ko ka të ranu djali për ranu djali. O, që si to kështë të thonë? Na si to, që ka më mirë, këtë djali, që e gjithë më kukë. Ka zek, tajnero pa të regu një rast. Merë mas qëtë në vitin 2000-2000. Edhe ka dalë me vrapu vrapime gjata dhe ka dalë një pjesë se me thonë ofër rrugën në qështë o njëj më shumë të punu, parën, një bojkë. Edhe shek të vrapu, edhe aje merë shatin në kra, edhe njësët në drejtin këtinaj. Këta një e thikën e menova më spohjet të hëne. A vini të kumë e di qka, për shetë të vrapu, dhe ka marë nëjë se, a vini, ka vjela, për di qka. Edhe kërë më vjetë të hëne, kërë më bënë, a jetë të ika, se a petë jenë të nësullë mua? Këj thëtë, këj thashtë për më smehlon, vesh për latë për vrapu, e jo shtre atletik. Kë qysh mund zirë, thëtë jo, thëtë ozë, për në jenë këfarë. Edhe e kena për dhe tyri dollë në vrapojnë atë qështu edhe e shikojnë atë rejnin, a është gjithë s'kanë rejvull, a është që me mujtë dhe zaru më letë. Interesant. Duhet ka erdojnë, duhet me di qysh më qafë në zë dollë. Në Gjermani, të regom që atje ke morë pjesë ndo gara, ke fitu në 400 metra, 800 metra. Po, ku më vrapu në 400 metra, 800 metra, apëse o konë një periud shumë e shkurt, po, kom fillu me njerë me bërë rezultate, përshkat azilit nuk më kanë mundcu disa gara që realisht nga rusë tjeri i bëjshin me rezultatet njëjtë aset mijat, ku më arrit edhe në normën për kampionat shtetërë Gjermanisë. Sa ti ndatë me Republika, po, me zona, që ku më arrit normën që me shku në tamën në kampionat shtetërë Gjermanisë, po shkaku i azilit, se nuk jem konë me dokumenta, nuk mu ka pamundcu. A, s'të kanon me vazhdojnë, ja? Po, përshka këtë dokumenta, nuk isha veqënë, për kisha dhe garuës tjerë që i kshinar për i shtetë, tjera që ishin në të njëtë në situacionë. Ajo që më ka rra shumë në... Ose ajo që e kumë vlerësu shumë të këta të trajnirë, si dhe mos, ka qenë qase që ka pozaj meje, është përkujdes shumë. Dhe të shumë rrasë, nështë ta ma shumë është mirë me mu, se sa me atlet që i ka pasët. Dhe na e si gjithë e njohëm si Gjermën të jenë popull dhe farak, edhe punojnë shumë. Edhe unë jem konë qasë i personin në sport, po jem edhe një jetë, ka rrasë që 3 orë këm po sërvitje. Këm shku i parë në sërvitje, edhe këm dalë i fundit, për i stadiumit. Do më në kello, ti e kello me shalicën e këllicën në fund të atyru. Fund, gjithë, fillem, po. Në shkuën fillem i këmë bërë hati këtë pajicet. Po dhe... Të shlicat e ministrijat e po. Këto kretë, dhe në fund i këmë la i këmë qumë atë. Në mas mërzije këmë posë më bëshin. Hajt loj që tu, gjithë zhjithë në këmë qitë plush. Loj e të sësje lo. Loj e sësje lo, a me ta punoj shonë. Ja, po. Po. Gjitha i majri ju, poshtari i majri ju gjithë. Po bre, që tu puna administrative. Me letra që tu. Do më thonë ti ke shku për i Kosovës, po. Edhe tash në kushtet që ke ushtru këto, ke shku atje dhe ke mërrije rezultate për me hynë gara. Po, gara ku mbi, po për me marë pjesë me Republikën Bajernit. Kampionat shtetërorë, me përpacu Republikën e Bajernit. Bajernit, po. Mirë. Bajernit e du si ekip futbolit. S'po më interesar për ata fondë sa të ekipin e tjede. Edhe... A ti që po mdo këtë interesant që kjo që ti për i Kosovës ke shku, ke ushtru këtu ndo kushte, avdhjen të qitë ploqe, të avdhjen kësi zane? Ta në ka pak. Po. Para dite e ploqe, mas dite ushtrime. Dy vesh ushtrime. Po mdo këtë se ka i filmi i roke që ushtrej ke mbiesh, në kushte, e ku ke shku të atje në Gjermania, ata që bujnë në pratu sala. Në për sala, kushte. E ti ke dollë, po thonë... Kom dollë, ma i pragadit shumë. Ma i pragadit se sa këta...
Ta ta ajro kremit për mënyrë. Se ta arsysh janë ta ajro kremit, që i hujnë a lesës, pëse li ajro kremit. Lesën me bom i shtrymë fakt i del, ku më ditë ca del. Ne nuk pikje shumë shërë ditë. Ja, ta më puna, jo, me respekt. Respekt, që gëtë. Ke që e di e mbat, ashtë nuk o mo. Shikus të din që këtu përdojrë sa kozmi, bujmë pak humore, pa fyme për asë një pjesë. Hajtë të regom mu më spori, edhe për mes me televizion, emisionit, shikuzve, qka është atletika, qka na duhet atletika? Atletika është në gjithë e dim se është sport, ose më është atletika është sport, mbretresha sportë. Mbretresha. Atletika në varforme është luftë në vetë vetën. Ti kemi luftu me organizmin tënë. Se në vrapime, se në kërcime, në hudhje, të kemi luftu me organizmin të në mas pare, pas taj me konkurencin. Do të ki gjëheri ki dy konkurencin. E ki organizmin të në që do të me luftu organizmin për me mëri, shambull për marrë, 100 metrë që ma shpejt, po e ki dhe konkurencin. Luftu me aftësie me vetë vetën janë. Luftu me aftësie me vetë vetën. Me vetë vetën. Mas pare do të me luftu me vetë vetën. Kure mund vetën, tani. Ta na i kondërsharin. Ma letë për tjerë. Atletika është sport shumë i gjonë, që me fillu me folë për atletik në me shumë ko, ka disiplinat më nëshme, është sport më i me thonë për gjdo person. Për shkak se ki sportet, hudhjes, që përdorin garus që kanë peshë pak ma shumë, ki disiplinat shkurta që garus që jenë ma shpejt, ki disiplinat mesme që nuk janë shumë shvejtme, që ndrush mërisë dhe në disiplinat dhe gjata. Ki hudhjet e tjera. Atletika, po sigur që se ka një grumbull sportash. Atletika, si shkurt, është shëndet. Aja s'kuptuat? Është dijet. Aja kuptuat? Zakonisht të nash... është jet, la. Ashtu, është të nash... Programi të moshat dhe jashtë keq, në krasim e shtetet tjera, për shkak që atletik shumë sporte, shamu ta që unë e mundon në gjithë kuj mja sharu, pa dasht mundi keq aj personi tjetër ose shikus, shkën moshën 5 veqare, 6 veqare që në thmin futbol. Edhe aj thmija... Se po du me mu bo futbolist, po du, ju a bon, ju a ko për mosa. Kështë alona tjetër, që në moshën 6 veqare, me lujtë futbol, fëmija kur të bënë 2-13 jetë, 15 jetë, e le sportin krejtë. Arsia pse le? Ja ka kërdi të buë. Ashtu është, saj pej moshët 6 veqara u merë, veç me të. Është shumë interesant, shtetet nëshë pashkimi sovjetik, para lutës dytë botërore, e kje Rusi që bënë një lëmëtëm, në mas ljudës vëtërore, në bashkëm që vëtërë, ku konë në Supervoshia dhe kanë bojë lëmëtim ku kanë arë në përfundim që garuëst, shumica garuëst dhe medalist në përlojrë olimpike në moshë 3, për moshës 6 vjeqare, dhe i në moshë në lajtë 12 vjeqare, 13 vjeqare, jenë merë me shumë sforte. Ushtru e 9-2 ka ushtru shamëll tenis, 9-2 ka ushtru futbol, 9-2 ka ushtru volleyball, handball. Kë ka qenë arsyja se ka fitu, për gjithë sporti, ka fitu një aftësi 3. Lëvizje 3. E ka po... Lëvizje që shmo në handball shambull, futbol e ka rrit taj me bunë pjekurit vetën. I ka ndimunjo në tjetën? I ka ndimunjo, e ka lillë. I ka lillë, po. Edhe në momentin, kër më kam rrije në moshën 15 veqara, a i vetë se e ka zhjellë vetë, i ka shku 5-6 sporte, edhe e ka zhjellë cila e dënë, cila ka potencial që me mbrit rezultate, me mbrit rezultate shumë atë mira. Ose rrasën kër e kjena veç një futbol, shkën moshën 5-6 veqara, shambull e rrje futbol. Në kje mua më dohët shumë e jo e drejt, në shkaj se nëse qëtët mi në veç futbol, a i kam e të amësu veç një aftësit e futbolit. Fëmija dojtë me fitu shumë aftësit tjera. Jo veç aftësit edhe veç lëvizjet e futbolit. Shkaj se ajtë në sa ma shumë që t'ka lëvizje në moshë 3, është shumë a mirë për tonë t'armën. Nëse mirë në t'armën e futbol, nuk është ku gjo keqe me basket ose diçka. Si më të thotë që jenë të këqia. Jo, jo, t'armën. Në vend vetë. Po, ku totë. Në fushën cëllën mund të dojë rezultatë në posë shtesë. Qytojmë të e tonë. Arja është.
Vazhdo nëse këtu... Jo, diçka ma shumë... A që qëto që pëthu ti? A ki përna, djepë buja bujna fëmijës, nina nona, doktori nonës. Halo, djepë ja përcaktojna që këmë bëtë doktori. O, li, ma në zhvizit. A i maheret, dy vitë o maheret edhe i kanë martu në djepë kër janë konë. Kjeza gërëzo. Aja tani. Kjeza gërëzo. A, po, tëra ditë, se ti ka pak budallak, e së vëdi që është një, u boni fa kombinimi. Da, po, këtë i ne ka pas. Po, dhe, po, tani, ko të rritë në thaj shuin, ku e në mazoma keqë. Tani, jo u do, ne jo boni si budallak. Ne. Ha. E folë pak sportin nëse të fmite e disutum. Po. Kom një raste, për shembull, është te talenta që jenë të folë. Po. A vëllin, ti the, mërë ma se po do më bo futbolist e këto, po, ku është një pjesë tjetër të na, nuk po do më pyjtë se, a din, është pak e ndishme, edhe nuk po duas me të qitë në pozicion, në shtatë të pa pështatëshëm, po po flepë po do më folë vetë. Që okay. E di, kumë një që ka edhe për zgjedhje, për shembull, për hatër dikuj e dikuj e dikuj. Që marrë në për klube. Orë gjari filoni, është x, y, loni, adin patarek që bëma me zërë. A më kuptan? Nashta s'ka qas kualitet, kuptaj. Po e shtyn se është gjari filonit. Kuptaj. E gjari fislikut. Ashtu, po përvis, shpetim kur po den fush, nuk ka më gjari filonit. Ose rasin në sportin tam që e mirë në atletik. Nëse e merë një gjari, vjen në thot, ta talent, është okej, okay, në regullë, është talent, po. O shtërën, shkën në ngara, atë nuk mundë të hajmarë minimu. Jo, dhe unë, që asën fush, dhëtë jenë gjana që shijen, na duhet me kuptu, edhe që të pjesë. Nëse vjen një këshën hëtë talent, në regullë, provor, nëse është talent, si që lëtaj, nështë ta ka drejtë, do shtë nuk ka. Po është vendi ku dëshmojshë në lejë. Ose korase, hëtë, vjen në futbol dhe hëtë, në klube, po. Në basë trajnera që dregojnë, dhe gjenë hëtë prindë e këmë djallin, super talent. Super talent. Pa Mesia, Renato. Po, po. Qysh e ke vërtetu? E di, tri valen... që i ka i kam në shmesh, atë tri atë mi mund futbol dhe një qkosh. Ha? O, që të ashtë e ke gjithë talentin. Vjen për shumë në trajner, në trajnime, e mërë e trajner edhe shë që nuk është asë në përqenë sa dhe taj. Po normal, e vladë e gjithë këj do këtë për mbi tjertë. Kështë e kështë e vladin e vetë? Po ma mirë është, puna me mirë është me i kalzu që është për që të mund, merë me që të mund. Pse me hup ko, më mirë me i pun tjetër, ku nuk është për që ta. Qka i ndimën, e tham pak, po tash, po du me e lidhë më abetin, që i ndimën atletika trupit? Atletika i ndimën trupit në shumë aspekte, si në aspektin fizik, në aspektin psikik, në aspektin sistemin kardiovaskular, në sistemin e flimarjes, shumë aspekte. Me fillu me i që i ndimën në disa pika, pe preko, kara, i ndimën në shumë pusha, po në disa pe... Po i sëqaroj, në aspektin e imunitetit, në aspektin e frymarrjes, në aspektin e qarkullimit gjakut, në bipesh, në koncentrim, jo, ja largon stresin, e shumë... Për shembull, te vrapimi kërë përmane. Tash, kërë i thu dikuj, kjo është atlet vrapon. Pa e me vrapu, pa e leke, se vrapujna. Se letë është, i letë është. Letë, pa, hajtë që ty, adin, dikon zanthu, dikon që është, hajtë. Po. Spjegoj pak që nuk është bashkë e thjesht. Është, abedin, jo që nuk është tonë... Ka teknik, ka disiplin, i ka të farë. Ato po, e përmenën, në rras kërë patë thuj bol dhe rekordin, në botërorën 100 metra, e patë postuj, po stëm që krejtë e patë në marë si fjallë motivuës, që dhe të në ështërova 4 vjetë, për me i përmesu e 23% në 100 metra, ose 2-3% të të. Sakt, s'me qita, nuk pe di sakt, s'o thot. S'ka nësi, vesh po si me sakt. Po ne vetë, personalisht, ku a i thot ku më shtru 4 vjetë, pej në zotë, rëzotë e tërë. Po ne vetë, pata ushtru, dikon 3 vjetë, për me përmërsu 2 sekunda në 800 metrë. 3 vjetë, pata ushtru, për me mërsu që ata 2 sekunda, 3 vjetë me këmë luftu me organizmin tam, me vetë vetën, sepse atletika tham është
luftën e vetë vetën një farë formë thojza, mm-hmm. për me arrit, me përmirësu 2 sekunda. Kur të këqyrë 2 sekunda, një atë 2 u kry. Mos po sa bërsh. E po, ja, kjo është... Ja, që shdo me hukë vakt? Nërë në me atletik, a? Ja, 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 ja. Hajgore. Po mojnë pak hajgore, se. Nërë në me atletik, jo, veç me atletik, po me gjitha sportet që ju e shini që është për të mirën e ju edhe për të mirën e fëmisë ju, sepse që pasë lëmtime, për daljen nga pjesa se arsimtari e edukatës fizike. Po, se që aty ta shkëna, që aty ta shkëna me dalë, po. Është, sporti është një ndër, më thonë, doktorëve të vetës, doktorëve të vetës, si, unë bjekuhe, jo. Vëdhe. Realisht, investimin në të modhe në njetë që, kemi, që e bojna, është investimin vetë vete. Nëse investimin vetë vete është më mirë me sport. Realisht, si pas logaritje, është shumë shtetit, ose dhe ty personalisht si person, shumë lirë duket nëse hup një orë e gjysë, tri herë një avtë, mirë është me sport shkën, e pagun një fitness, një klub, sportiv ose diçka, se sa në moshë, ose sa probleme që kanë me tartu në tarë mënë, dhe ti keme hargju pare, të blej barna për me kuru qatë problem. Sporti, antibiotiku, ma natural edhe ma i pa dam shumë i mund shumë për shnet. Për shnet, nëse po di me thonë diçka. Me, jo, më bërë mire konkluzove me fjallë. A di pse e lida pak të, kur pyta qka je vynë shëndet, e falim pak për fëmijë, dhe je të e fut prap të vazhdo se. Sporti është i mirë për gjithë kush e ka mundësin. Sporti është lëvizë, na... Qysh, po. Tash me mjekësi ka avancu që ishën në pal, ende palind në lëvizëm. Është natyre e njerit me lëviz. Edhe si të linjë të mija, në ata shën e vash, pse shamo, kur si të linjë të mija, në i shkojnë e vendosëm lojna mi kokë të misë. Shka që e me fillu, më mundu me kapë lojnat me dorë. Aja është aktivitet fizik. Uh-huh. Nëse ne morëm një gotë, në gotë pej, u jena ullëm, në salën e morëm një gotë, shkojnë e qojnë, në kushin e është një aktivitet, në kina bon e këte, kina bon e lëvizje. Mm-hmm. Shumë shpesh në duhet me lill aktivitetin edhe me mosha 30 e fmi. Është një fmi shambut 5-6 veçar, edhe shumë raste, tash ka ndolla e tash të të mija sëmë në shërptori viti. Tash e mbo të mija shumë inteligent. Shumë. Edhe të disu shkobima një gotë ujë, shambull, jo, në atë kuptimin, në ashtë, edhe ne kena thonë pëse për më thëtë. Na me që ato, i thuj, në shko mërë gotë në ujë, a i me fitu një vetë besim, se kur ta e ke po, kur ta bjetë mija një jetë një gotë ujë, a i ndjetë shumë i krenarë, e thëtë që unë e pëjndimoj familjes, pëjndimoj babit. Mm-hmm. E fitu në vetë besimin, onë e tjetar i bënë aktivitet fizik, se shkon të e jetë, mundohet me mojtë përqendrimin me gotë në ujë, mësme derdë ujtë, është një pardoj sportin vete. Aktivitet fizikon vete ajo pjesë. Baba tha, që shënë ka ua datës? Qëne? E ratë, baba, pja e dhe në gjallit tjeshtë që atje, tha. Ua bje, tha, për të për tha, dhe ujë, me ma pru, pa i tha, heqë. Dhe ujë, o, bire, tha, adik ka të vishë, tha, heqë. Tjetëri gjallit ishtë, tha, për s'ka e ti, shtërit, ka këshpinës të këqyt i vizurit. Me babën. Jo, më të kënë kjo heqë, tha, po, o, baba. Nga më thati mu, tha, që shka këti ujë, tha, bëjmë allë mu, do, tha, se su hajri ti. Sara në ti, dhe. Kjo da ha majzia, po këpëtëm. He, do shta pak me lidhë në që të mabe. Dojna me fojt pak për mbi peshen e qantave edhe ndikimin në boshtin kortizor të fëmijëve, masi po flasëm për atletikën, për shëndetin, për këtu. Hajt një mendim tonin, qka është të ndohë fëmijëve tonë me këto qanta? Aja, qka është të ndohë? Nuk jemi të i ditë, një pjesë nuk jemi të i ditë, mm-hmm. se po që po nëse i kështë ditë, besoj që ose jenë të i ditë, po së jenë të dashtë. Ose jenë të i ditë e s'po kanë qa me bo. Në atë kuptimin, po, s'po kanë qare, qare. Si librat po jenë të nëvejshme. Ashtu po. Po shkak se ajo që ka me orë të armen, mas 5 vjetë, edhe 2 vjetë, 15 vjetë ka me konë një problem shumë i malë, si për shoqëni, si për shtetë. Disa lumtime, një kemi bo në atleti me federa, falë. Disa lëmtime që i kemi bo me fakultetet e kvalitës fizike, me profesorët e kvalitës fizike në përshkollë anketë Kosovën, mm-hmm. të e po
të arsysh me numrin pak torve që është paradoxat fizike, se shumë përna asolmojnë, i keni dyore në adekuat fizike, mjaftojnë. Kjo është ajo pikpoket. Një avë dyore, që unë e thëmë që mjaftojnë pas është marë me thonë një kohë, i janë dyore të adekuat fizike, kur rrallë është fatkecisht, ka shumë shkolla, ka shumë hasi që në edhe qëtoj dyore se mojnë heqë. Nuk është se profesori, jo, nuk da me mojtë, ka arsye, ka janë kushte që po, ty nuk ta mundsojnë, ti me mojtë një orë. Ku në qatë hëllëm tim, në mojnë këtë Kosovën, ka ndalë që pim klasës të 5 dhe erin klasë 9, ka ndalë bi 25% dhe erin 30%, që në tarëmën, në fa mas 10 vjetë, ose 15 vjetë, kanë me konë thujset pavët për punë. Arsyja është, ka shumë arsyje, po është mës aktivizimi në sporte, qëndrimi shumë në telefona, pjesa e qanë të trauma që realisht është e stengarkume, ku realisht në asë qanë të me majtë një rritën, është e ranë, në thmi ku është e lajna 7 vjeçar, po 7 vjeçar, e për pjetë, po. Ku mosfit nuk i ka ende të shtëngum, nuk i ka ashtat, nuk i ka të shtëngum ose të forcum, ashtu si duhet, edhe momentin që që qonë të në shvin, atë nuk kemi qka me po mas 2-3 vjetet e ajtë mi vetëm se kemi po së skëllioz në shvin, deformime, shtyllës korizore, edhe shumë probleme tjerën që në tarmën, na jemi të menu që të problem që ishme stopu që në tarmën se po, se na do të me mendu edhe në tarmën nëse që ajtë mi, fëmija mon që qonët. A i tarmën ka me pas probleme, duke shiku se ona financiare edhe ona shëndetsare. Sa i du të me shku, dikon më trajtu, fizioterapeuti. Nuk ka me konë në gjendje me punu punën ndoshta a i shedën, sepse deformimet, për pas deformime, shtyl, ka qontat e rona, kanë dëmtime dhe tjera në organizëm, ose në qëndrimin telefon, aspektin e syza, ku i kje shumë, tani shumë thmi kanë vetëse kanë vendosën syze. Ose me pas aktivitet fizik nuk ka telefon, s'ki kome në telefon. Kjo ka qenë dhe një arsujo për dalet e pjesa tjetër, ku më bashkëpunim, ku punim si arsimtar në kapsh qerë dhe let center. Po, kena me folja për këtë pjesë. E kemi fillu, kemi bashkëpunim, kemi bëllë një kurs më bazdite të fëmive për aktivitet fizik. Këto kanë qenë disa arsye që unë e mundu ata që ka, nërsa që unë e kumë përjetu në kur kam qenë i vogë që kumë lujt me shëqni, kumë dalë, jëmë të mundu sa do pa në kushte që shka në armë, jëmë mundu edhe fëmive që më ardhë sa do pak një orë, tri e njavë ka një orë, më ardhë me bo aktivitet fizik, më largu telefonit, më largu stresit vetëm në lomë ose vetëm banesë. A dhe së herë këmë hongër bërtim për babës të du me të pëhin gjojën kalamës. Hoj, kalamës, në jam barë që të i thyje... Aktivitet fizik të lu, edhe aktivitet fizik shpita një. Shpulla. Pa që ta ish në është mëlla tash? Jo, pa shpulla, ajgore. Do është në shikut shkojmë pak në do marketing edhe këthejmë me vazhdo më abitë. E don shpia një set me kaçavida. Kur e don, e don. E doni, Magistralja Prishtin Vush Kosovë. Dosh në shikus, apo shumët në i të rjo, shkort pak për nështë, pak e një marë frimë. Për vazhdojnë e muhabetin, për du me ty te që ke pjesa që the me kopshte që jetu punu me fmi. Po. Qysh pi presin fmit, aktivitetet fizike, apo do këtë që kanë nevoj, apo e shfaqin ato,
Se për shembull, na fëmi kemi qenë edhe i shohim me fëmijët ton sot për shembull. U dhe bëqë atë të i bërtit fëmijës, adin, që a ki që e që unë kom? U dhe dikun, në rahatov dikun, mare burra e fëmijë, a e ka energjia, a është donë me, unë e këmë vrejt shpetimin sanë. Fëmija, pa e në dzirë qatë, energjia jashtë, dy qysh kom e në dzirë, mare a kom e thuj diçka, a kom e orë në qafë me të qytu, me të nejë. Sa është është? A pëtin, se nështë ta është mësafiri, pa, njështë mësafiri, Rehor, dhe i sa të shkon. Maraj nuk e din që mësafiri ka, a i ka pun të veta, a i ka kojnë të veta. Hajt pak në i këshil për mu se prind, ta një dhe për tjërë. Disa një në rrasë që më ka ndollë, o konë shumë që realisht më ka prejkë si shpëtim s'pari si person, po dhe si profesor. Ishëm në aktivitet të i lujtë me fëmijët edhe njën e për i fëmijëve shkoj i vendosa konat e i murë konat fëmijë është ka akt si që po thu të ka energji edhe shka jënë konat për ata që konat jënë pajisje që na i përdorëm mirë për ushtrime ndryshme ndryshme e qartësu po edhe ndërkoj murë konat edhe i gjujti fëmija po Unë e lash në regullë është edhe e thashtë zemër, hajde i mdjellu në bashkë. Shkojmë bashkë i mdjellu. Edhe i fjallin e parë që e ka thonë, jo se më re. Në kuptën? Nuk vi se më re. Ta shkjot që ke fjallin jo se më re, e të regën një piesë shumë të rëndësishme të misë që ka lënë në fjallin. Në kuptën? Traumë. Traumë si qike, që kje është? Traumë. E morë shkollën e kurzhë, e lash. E lërë qëtë, kërë i thash zemër prapë, hajde zemër, ja zgata dorën, ma kapi dorën, i mdjellu në konat bashkë, fundë të më kapi për qafe, e dhe tha, trajnë e mo kur s'këm i prish konat, kur t'i vendës shti. Dhe të qasë që ndaj fëmijëve, ka shumë rëndësi, na e kuptojna që është jeta shumë e ngarkume, kina stres një jetë, Po stresin e punës dohet më mundu maksimalisht mësë me mbardë të fëmija. Sepse na nuk e dina kur qëfar paso është, jepën fëmijës na me qatë veprim. Ajë tënë ku, ajë nëse prindi e merë me thonë, hajde lujna ose hajde vina lujna të është. Realisht ka dalë teknologjia dhe po shumë vide nërëshme shembuj që po mundun në bazë vides me transmitu të njerëzit që është më qasë me fëmijë kur është i vogëlë, që një farëforma i me ta këthyje në tarmën, më kujdes për ty në tarmën ose me afru fëmijën që ishë moshtrej. Që i kjoj rast ka prejkë shumë, si person që realisht gjithere mojë në kryje, si nuk më dosh me hitë në ajnët pjesën, se automatikisht në qatë formë, o në qatë formë e koptova edhe sjedhjen, pse a i fëmi për bënë qatë sjedhje në orë. Po, kam fort nevoj mjë po bajat që aty në prindve, në që fësërthojnë këto që ka supozove, që kena stres jeta dinamike, bla, bla, bla. Po qita, mu, që kom këtë jetë dinamike, këtë stres, po du të me gjanu, du të me punu, ati që i kema të falë. Po nëse më pytë, po kanë jetu munu, a thamon e për fëmi? A shtë është? A që shtë munu është i për fëmija? Kjo është një... Dëmonë, ti edhe po munu është për fëmi, edhe e ke traumatizu fëmina, qëka jetu i dhonë fëmis, qëka jetu bo? Që e të eduku, se fëmin mëse shikra si fëmi. Unë një fëmi është një gjenerat. Ashtë është? Unë të një gjenerat është një fëmi. Për ata e përmenë atë pjesën aktivitet fizik të problemit të shkollën matje që kemi marë. Aja është një gjenerat që ka me tarë në tarëmën. Po vla. Që ka me konaj thelbi në tarëmën një qëti poplë, qëti shtetish. Po. Regjia nëse si një flajt, e kem do fotografi, Dojna, qëka jem të po, spjegona pak, na e bisedum gjatë emisionit, po, edhe me fotografi, kanë qëtë njëtë në po, se ati pëse i qita fotografit? Se thujnë këta jem të rajt në isa në duhet. Nuk e ditë. Unë pjasë, që më kuar e flerë këtë për një nërë. Nuk e ditë, e ka morë në ikonë në rrugë, e ka që i që të në qashë, e ka majtë në emision që dërë dasë. Po që ditë, kjo emision është i hapën për tonë. Dushmona që i dhejnë poplë.
Shem të po. Tu është një foto gjatë referimet. Në stadiumin e Gjikorikut jam në referu. Shikohet është edhe fokusimi që shikoj çdo kontakt të topi. Po, të i shuja ju ka zgjidhë tu, ja? Po, Allah, ta, po. A topi një dush. Edhe tu e të i shuja, dhe se... Muin me shkel të arë dhe tu. Po, ti, dhe dhe marë se... Kjo është një foto që është edhe kujtim, edhe është... Dhe të në kohën dhëtë me fokusu në gjithë lëvizet lejtari që më ujtë me jep një vendim sa ma të mirë gjatë lojës. Seriozisht interesant është... Shpejtim... Koncentrim më të vërtet me siguri, ta shumë po duhet pytë, po, po supozoj, po besoj që... Kjo foto ka që unë asë nuk e kumë pa, kur e ka bo foto, nëse... Po, s'ki vakti më morë me atë vapin zesh... Po, po që ata po thamë është... Koncentrim ti për maksimal. Është... Ti për maksimal. Edhe po du me të besu që pak i njën ata që shojnë, se... Ja, ato heq mo, ja, ku të fokusur. Ti shumë i fokusur. Ato mo heq. Atë ka ndoni me... Mi abone shiku si, atë se mas anë... Atë se mas një... Ja, s'ka ndoni. Ja, da i garë, po kam që me... Një fotografi të... Nes një ras, s'ka ndoni, kur... Hajde? Zahëndesh në pysin e saj ka loj. Kush? Shikus. Edhe saj ka loj, refer, edhe saj ka loj. Do të saj kryet loja. Aha, kuj po. Edhe më pyetin një anë, shumë pyet një herë, okej, ka rase kur është sëllë me nëmën, tjetër, sjellet mirë, me ty dhe në falë, a muna me ty edhe sa ka përndu, i tregan. Tash, një anë ja për ti, naj, mas 5 minuta, o prap, heqen e me folë, prap mas 5 minuta, haj, ata është që një me fillu, hajde të ngusëm se... Ky po hinkan më dhe, da? Jo, në zani është këtë ndohë, kur është, kur ka loj të shmija vogël, jam prind, a vidin, mund është pëse mësme, dhëtë me pas një loj mirë kuptimi edhe me ta. Edhe ndodhë që është taj njëherë, pyjt, dyherë, unë heqë, s'pytit të tretë njëherë ose ma shumë, edhe unë heqë, pa e shiku, heqë normal, edhe unë me kur të klasë i DJ, ja u kthej, po në 20 herë dhëtë me këshirë lojen, nëse veç pyjtën për rezultat, nëse vinë ma u, nëse është mundësia, normal, nuk është nëjfar lojit dhe nuk është nëjfar aksioni, se normal dhëtë me gjithë të atë kohën, a se ka rasë bak ja, i duen referën në letë loj, po të asë njerë shumë në shikus. Ashtu kur jena i komë dhe shtë shumë me thlejtë, normal, zërë dhe më fokusu në loj, ajo këmë tot. O shë najmë dërë për e rejë, ko në i farë po, normal, najmë dërë për e rejë, nuk e dëmë dënë normal, ajo këmë tot. Referimin, pjesën profesionale, po. Edhe, në pyët, a i zesa, herë, në që a bëj, shika semaforin. Ashtë në për loj, në për stadiumi, janë semaforat, po të, mjedis, orav, stadiumi, të gjaja semaforit, bëjshë edhe këqire. A, ma, ma, ma. Edhe ma nuk u ka pyët asë një herë. Një fotografi tjetër? Edhe këtu në referim. Edhe këtu në referim, zavandesht në si gjë sport tjetër, gjatë para se me fillu me referu, filloj në evojmë në zemjen, pregaditëm bërloj, diskutoj në kolegë me zveti, shikoj në ka shumë rase që shikoj në dhe kur jenë lojtë, shikoj në dhe tabelën, diskutoj në rreth ekipev, ka shumë shpesh, i diskutoj në rreth lejtarëve, cëtë qenë se ka lejtarë qenë më agresiv, ka lejtarë qenë më qetë, ka që stimulojnë shumë, diskutoj në me zveti kolegët që që këj lejtarë mundet me stimulu shumë, dhëtë me pas kujdes me ta, mundohet me nëzirë penala pa kanë heqë, mundohet realisht në e thujnë shpesh, na jena tre në fush, po në fush e ki në falqë në shprej, e ki në me fajna. Një mëtë? Hojna. Hojna. Në majtë në ekipit, në majtë në ekipit që i bje 22. Realisht e në gjdo, për që ta thash në thujtë za hojna, se në gjdo aksion, se në gjdo aksion ata mundohen, ose me ta marrë ty një faull, pa kanë, mundohen, me shti kundeshtarin, me epti një karton të verdhë, mundohen një karton të kuqë, mundohen një penal, dhe gjderë mundohen me atë formën e vetë. Pak, kjo më ka pengu, ka shumë pak lejtarë që shë, edhe marrën edhe jashtë, që janë ferë në lojë. Por shumë, kur referi e nalë një aksion si diçka, ose një falë, a i thot me e pranon që s'ka qenë që është. Ashtë është. Rasë e fundi ka që e vëkon me Ronaldën që nuk e pranë një penalti që ke. A u këpëton? Dili e shumë shpesh në lojnë tjetër të ne e lëkë një penalti, se ju dëtë. Shumë shpesh shpesh në e gardë të një për jetës e lojnë. Në lojnë me herët nuk e ta jepi dhe referi, nuk e më se deshe ta është s'ka, që më dëtë është. Një foto tjetër?
Edhe këto është jetë gjatëlloje së fokusime. Këto është, këtë fatë e kom marrë për shkak që është një ndër, më në thonë një ndër e, po stadiumi më mirë për momentin që është Kosovë është në stadium Llapit. Hajde dhe veç i Llapit tha? Ja, a dalëm në stadium tjetër. Lokalist. Jo, ajo është që, në pethëm në atë aspektin, është i vetë me stadium që është me bari sintetik. A po, është im, po, është me bari, stamën, se, bari, fat, artificial. Po, ja, ja, unë kuptova, dita që amenove, po, për zetas në dërgjë, po, për. Për shkak se edhe është shumë shtirë me mbajt, na fatin që është po më kohën e, që të kohën e fundit problemet me stadiumin Fadil Bokri. Aha. Edhe është shumë mirë të mbajt, edhe është një knaci shumë e malë me referun stadiume tila, ku për mu ka qenë ku vjen ta manira Livad dhe Burë. A ta me... e tjenë vetën që je në atë formën je të referu një loj që edhe nësë nuk është një loj derbi, po kër e ki stadiumin shumë të mirë, ti e ki e vullnetin shumë atë mirë me referu. Ndikon psisik, ndikon. Shumë ndikon, ndikon si psisik, si në vendime tu, asë në gjitha dhe prim tjetër. A e të një fotografi pak të pjesat tjetër dhe në në full, po... Po. Pe kujna ke të ikë poshtë zotin. A janë kona një... Ja ja çaj vetë ama pa me jetum tum mjek. Po dhe është shumë interesant me lumë me psiqik. A di kështu që janë tut njek për në më, a di është tani. Ke ke në pas me po foto të tjert, thojnë pse po ik. Aha. Çfarë thye kon çat çat far. Çat far ritme, shikon edhe foto. Ky është në vrapimin 400 metra, siç e përmendën në Augsburg të Gjermanisë. Aha. Është një foto që realisht është rezultati më i mirë çike gorsë, rezultati më i mirë karrierës tam 400 metra. Edhe është një kujtim shumë i mirë, mundi me pa edhe kushtet siç janë atje. Ky refugjati. Ky refugjati. Ky jekti. Jekti. Jekti kesh. Shumë shumë provoj interesant. Është një provoj se shpesh thon, ndoshta shumë më mirë se i kum përjetu. Aha. Je pjek. Se jem pjek, në të formën. Shpesh, me herë të plesë të unë kanë thonë nëse pako në shtarë, nëse pako në burë, burë së më bashkë. Aha. E ta shë është trisë ka. Se kam bo, po së këta që përdojnë. Ta shë burë go të li fapisi po shë kam bërë. Po, ta sumet, sumet nuk ka shë mu. Sumet, sumet. Atëherë e konë që edhe në shpesh bëhe gori, thënë, se gjatë shumit, se gjatë kohës, kur kemi shku a zëllë, në kanal ka pak nuk arish atë në i natë, në kanal, a javë dita, në kanal ka pak, se ku pa shkën? Me poshu, me poshu. Me poshu, se rrugë e gatë. Me mamë jo ka ditë halin për qësio. Që jo në kanë ditë, se në do të poshu, dhe dita i nisë në apetë, ata e dishe që na në nëjnë, aftë se kina plan me najtë. A me shpesh i hëmë në kumë kalu, se kumë najtë, të nga ri pak një 2-3 dita atje, kështë që jenë bobur. Sa në kryqë atë pjesë. Shvetim, ta di shumë për njerë që për një me o njëva me një atmosferë sportive sante. Falim dhe e shumë. Edhe u knaqa shumë, edhe u knaqi rezultat tyt, aktivitet tyt, moshën që e ki. One për një me e këmë thonë, vazhdoj me përserit që original show në përpjekjet mija, po më nuna me qenë original edhe me sil njerëz original, edhe është një vend që shumë kam qef mi pas njerëzit që vinë, kalzojnë rezultate për punën e vetë, jetën e vetë, aktivitetin e vetë. Të ke vojnë mision jam më qëkë. Ashtu është në të falendërej për fesën. Shumë më knoqë që është i gje. Jena mundu me qenë sa ma real. Ja, mës më pa qenë real, e ki zbërej se po, kjo emision nuk veç falcen se nuk e dora. Nuk e dora. Nuk hot kesh. Nuk... në mesaj për fund e kom... A ki para, bëdëm e telefonin tam? Jo, mesaj për ajtë e publiku pa pare. Pa pare, e kom. Fëmit, mundën e me aktivizu me sport sa ma shumë, përshka kë rëndësis të aktivitetit fizik, na edhim që thojme sporti është i mirë, sporti ka anë pozitive shumë. Po pak po bujmë para punë. Po jo pak, po shumë pak. Mm-hmm. Më sojmë minimalisht. Kësha lutë prindve, dhe nese bo me lone prind. Aktivitet fizik është shumë i rëndësishëm mas fari për nejve. Babën, për prindin, për prind, po flasë për gjithësi, po këtë rast.
pasaj tes mija, fëmija. Okej, thojnë apo shkojnë në punë të ditën, kthehemi në shtëpi, jemi të lollën. Na dojna me kalu kohë me fëmijë. Pse çatë kohë, nuk e morëm fëmijën, edhe me të shkuën në palesër, në regull, na thojnë asë fëmija, në palesër nuk është në regull. Mundet me migra bicikle në palesër, mundet fëmijën me shku me qunë në palesër, ku shambull për marë, unë e qemë të punu me bashkëpunim me Let Center, në aktivitet fizik vetëm për fëmijë, ku mos moshav, e bëjë edhe plan programin që të jeta fëmijë me pas sa ma shumë ndikim në aspektin fizik psiqik. Tash, te ke fundit ecja. Po, te ke fundit me marë edhe me dalë me ecë, është seni ma... A bën me dalë me ecë, Allah, a bën me dalë me ecë. A jeshtë me ecë jeshti. Nësë po dhe më shku në palesën, nësë po dhe më shku anë ekni. Dil ecë. Ecë me fëmijë, ke edhe ki kohë. Po, me... Muhabet, me bo muhabet, me fëmijë, edhe nëse fëmijët shetë që ti përmejë është me e-sport, a i ka më mirë me e-sport. Shumë sinqerisht, pasqyrimi i një fëmijë është prindin, nëse... E shë, në shumë rrasë e këtët na gjithë për diskutojnë arë problemi që fëmijët për rrinë shumë telefon. Në asinë e të këshyru pasqyrën tjetër. Kër shkojnë është për flasë një pjesë më allë. Kër i thu hajde me e ca e lëshën telefon, po ti si t'u i thonë? Kër shkën në shpe, e mërë dhe të telefonin, këshur në telefon, që ka me bo fëmija, e mërë dhe telefonin, e shkën dhe telefonin. Është diçka që është një loj pasqyrimi. Është e pa, dikon aji. Është e mësu, dikon. Nëse të mërë, unë e shpeshtëm, pëse nuk po lezojnë fëmija shumë. Nëse në fëmija shkën e shepritin e vetë të e marë një libër të lezu. Të jepë, dhe ble një libër fëmija, ai nuk e din rëndësinë, se në moshë 5, 6, 7, nuk e din atë rëndësinë sa është me lezuës aktiviteti fizik. Dohet mi asvegu, po nuk e din shumë rëndësinë përshkak se nuk ka shumë një orisë është moshë e re. Êshtë mas mirë të e kuptan të të pa. Pësimi maj mirë është pik. Shemblë të që ka jo frënë fëmisë. Qaq, e këtu përdo këtë di që s'kena kujdes në raport me fëmini, se une po vles për veti. Shumë kam kujdes në njëra që është flas, qka që është në bisedoj edhe me njerëzën në pranin e gjallit, për shambull, se që atu i kapë, po. I pjekën, edhe fëmija pasyren ku e ka të parë, në ka të prindi. Ta një mërë me të shështë njëtë e tjetje. Qëto po du me edhjën me mua betin që edhe ti si mesash. Falemderit shumë, shpetim. Falemderit shumë, mirë për ty, e për sukseset tua, gjithmonë. Falemderit shumë për ftesën. Të rëjë suksese. Faleminderit. Do shumë shikus. Sport e vla, atletik. Ani, edhe ju që i popinit doan. Vrapone, nashta i shkoni mushknit. Lark doanit aktivitetet sportive, e tham që një olin ato foljen ato mënu me nëzirë mesaj që sporti është net. Shkort, thjesht. E di që mjekve nashta hajgare. Ju jam mërzi që po vrapoj pësa tani, ata kanë ma pak pun, po nosht. Ata kanë qefë kërë në shkujnë të vërbu. Shnet e gjithë mirë deri në emision e rrasë.